Po s'ka vi 5 sekonda më koloja. 6 sekunda, 7 realisht, po shihen mirë, po deri sa e ndala për 6 sekunda. Përshëndetje. Përshëndetje. I nderuar, si je, mirë? Mirë, mirë, faleminderit, gjithë si jeni, si po kaloni? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Po jam prej Malishevës, një fshati aty. Sot dolëm për qef me vajzat e mia këtu. Keni ardhur për qef në Ferizaj. Veç për qef, thatën qytet i bukur, qytet i mirë dhe Si po duket? Mirë, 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 tepër mirë. Në rregull. I nderuar, jam në shesh për një sfidë. Kam shpërblim sponsori jonë Excoinsme, këmbimorja e kriptovalutave. Sfida që kam për sot është: a mundesh brenda 20 sekundave mi tërheq këtu 10 euro nga kjo shishe e qeqit? Unë do m'ja lon vajzës, me bravo kjo fatin e vet. Vajzës? Po, vajzës. Në rregull, pavarësisht që e Qysh dhe vogël, qoftë fëmija gëzohen më shumë edhe kështu që Në rregull. çdo herë kanë përparësi fëmija. Përveç 10 euro që i fiton po ashtu nëse i nxjerr, e fiton edhe një kupon me 0 provizion nga Excoinsme. Faleminderit shumë për A, provimin. a po do me provu, bukuroshe? Po. Në rregull. Urna, veç një moment deri ta lëshoj kohën, veç një moment. Shishen e mund të poshtë, ai ngre. Vetëm një moment, lutem. Kur të them filla, fillon. Shikoj e kohën. Filla. Veç Po s'ka vi 5 sekonda më koloja. 6 sekunda, 7 realisht, po shihen mirë, po deri sa e ndala për 6 sekunda. Bukuroshe, urime, arritëm i nxjerr shumë shpejt paret, i fitove 10 euro edhe këtë kupon nga Excoinsme. Shumë faleminderit, shumë zoti. Faleminderit juve, mbaj kuponin për kamerën, bukuroshe. Bëjna kamerës po po. I nderuar, faleminderit shumë, kënaqësi, kaloni sa më mirë. Shishën apo më thot pa pare tash. Kaloni mirë, respekt. Faleminderit.